Fjolla. Jo, unë e foli të vërtetën, ja A ma dorën. shpjegon fjalën që ma dha komentin ubic? Unë a, fjallën po killers. Qa i vjen? Qysh? Shumë keq, vrase. Qështu më ke këqyrë, inshallah të ka kap kamera edhe e sheh vetë vetën ti. Unë asë një përqind të s'kom qyrë me Të gjë Klina, fjalla ubic e përdorin krejt. Andaj, Ta se e di ku po të me dalë, kështu Jo, që jo, nuk veç mundesh po me të më zonë mu në cak, Jo, veç asnjëherë. po të pys. Sak, leti Gjuha, cak. për mi dit gjutë, krejt gjutë, unë pak a shumë i di krejt ka pak. Kështu që edhe dush me ditën, se del punë. Edhe me shku në Beograd edhe në Ikon, dush me ditë muzgjin. Kështu që me mu nuk mundesh me lutë si loja, Kush i viktimizime ka lujt? harroje. Kush i ka lujt loja? Ti të që the fjalën ubic, çka i bjen, se ti kishe Po, ti s'pe e din ke qa thonë, ubic. ti e ke thonë. Ubic e din shumë mirë çka Qa është po shkurta. thonë, Branki, intru. Se bjemni nuk A po ta mje? di kush je. E A po din mje tash a s'po mirë, mje? edhe ke shqiptar gjysën A po ubic e mje, din a çka s'po është. mje? Edhe kejt e kam përdor. Kështu që mos e çka bune ti me këto? cak, E çka bune se ti me këto? s'munësh. Çka Se- bune ti me këto? Çka bona? Çka une? bune ti me këto Çka ubic? bona? Çka bune ti me këto ubic? Okej, inshallah të ka kap kamera, këshyre tu hangër E, buk. çka po menon ti, shikimi me tu marrë hangër mua? buk, nuk. Po s'bën me Shikimi- këshyroj qik. A, ty Nuk do të më bën marrë me leje. këshyr dikon keq ashtu kur të ham buk. Aty do të më Oj, të marrë leje. shoqe. Aty do të më të marrë leje, po? Mu leja? Po. Mu s'tash leje. Po ti nuk më jep syt, oj Alba. Më ke këshyr kështu. Ja, s'është e Po! vërtetë. O Allah, inshallah të ka kap kamera. E fjoll, I unë lutna s'u bo alo Allahut. nervoz, se më bu nervoz, Gam unë qa jam po tham, 360 se nuk gradë rrej. ndryshe. Oj ti shoqe, me mu nuk ta qet shkurta. Çka s'ma qet? Pse s'e Me mu provon? nuk ta qet. Po pse s'e Me provon? çka dushe provojnë edhe Pse s'e tre provon? muj. O Pse burri s'e dheut. provon? Me të majt Po mrena mos- qëtu edhe mos mue. më qet- Mos më qet Krejt. mure, veç mos më qet mure. Une a, mura Mos më qet mure. heq, po nuk du me bo vetë Mos nervoz me më tyje. qet mure. Nuk du me bo vetë nervoz. Mos më qet mure se Nuk s'u du. iko. Oj Ti shoqe, ajo që i ke ikën, une a, jone. kur s'iko, a di Mos për e- çka iko une? mos e- Për shnetën teme, edhe për familjen teme, për fëmijët e mi. Se për ty, a din qa jeti? Që, kur gjë jeq, ik, et, Për çka me ecë muj, ku me ecë muj? Et, Rrim, shkelja. rrim, fjoll, rrim. Nuk kam kohë zemër u marrë me ty, më vjen keq shumë. Bukur gjithë kom u dokun edhe jam dok. Edhe jam nan, edhe jam këngëtare, edhe jam humaniste, që nuk e di kërkush, ma shumë se ti. E kom zemrën e Jo, madhe unë që s'jam, kaq, unë oj s'jam. doçke madhe. Unë s'jam Për me krejt ti. këta këtu mrena kom ramet e për ata jashtë. She. Ciao! Rrim, ri, rrim. Nuk vujë në zemër, Rrim. as për mani, as për kurgjë, më vjen Rrim, keq. Rrim, rrim. Natë A unë po se vujsha mirë. për para? A unë po vujsha për para, apo? A po vujsha unë për para? Allaj, A po vujsha unë për para? Zemër, unë e qaq shumë, kom hek, nashta s'kom pas edhe buk me hangër. Po A po edhe vujnë kom për pas. pare? A po vujnë për pare? Po edhe mos me pas, unë e A apet po gjina. vujnë për Ciao. pare? Rrim, ri, rrim, rrim. Bye, bye. Ti ajo që po ikë prej meje, jo më prej teje. Rrim. Unë nuk Rrim. iki zemra, Rrim, po qyre largona sytë nga e njerëzit ubicës. negativ, Rrim. energji negative që jepin largona shpirti je shumë e bukur. bukur, je shumë e bukur, edhe stilin e ki shumë të mirë. Unë jam baba, kingu zemër. Është e vërtet që je king. Kingu i sherit. Amo nuk e di pse kingu po ik. Nuk e di Kingu pse po me ik. ik, nemër. Muzik. A di ku kisha ikun, e kisha dalë e, për shtëpisë. Unë jam gëzu që ke ardhë. Jam qu edhe të kom ko për qove, edhe të kom uru mirë se ardhje. Oj, shkurta, Të kom uru mirë se ardhje. Unë jam gëzu që ardhë. Unë jam gëzu që ardhë. ti e gëzua? Mus mi vrau syti. Ja, deri sa Mos mi bjen vra që të fik për munu me ma nxanë mu Ja, ftyrën, ja, ti ja. s'ki shans. Unë e pika diçka parë ty këto- s'u rrej këto hiq. thëmune. S'u rrej hiq. Ah. Se nuk i A urej s'une njerëz ty për s'u kur rrej? hiq, sikur ti. Ja, unë se kom se, unë a? Unë, Se po qatë mure, Nuk pra. e urrej. Qysh? Se po qatë mure. unë a, çfarë mure? je, që te Ta murin bëj qështu. murin, unë ti s'ki shans me mu me debatu edhe Pse lem rahat s'kom- mo. Pse s'kom shans? Shkurta, Çka? a po më len rahat tash, Çka jam mos të e bo? thiri pro... Ej, Thërë më lem re, rahat thërë tash. produksionin. Lem Çka jam të rahat. bone? Lem rahat Çka jam të tash. bone? Shkurta, lem Çka jam rahat, të të bo? nuk Ti ki kam ma distancën nevojë. tonë nëse më të Ti bo kurgjo. thash çka thash edhe u krye. Unë s'jam të të bo Fol kurgjo. me zida. Ani, me zita. Haj. Çka që fort, më ma qitë murin a? Hajde zemër, se këto jam unë jam pro, gjithë shkafit. Mu syni sëm të remët, hiq, vitë zotit ati i koshin palë, që ma ka ndorë, zemërën veç atina. Asa për ty unë këto jam. A mo veç ti më sik, se këto jam. O shkurta, shkurt, shkurta, Janë këtu do. Që është e gica po? Ani, Ah, zoti ma se në ka gjetë. Allah, Allah. Roma se pritë me i punë. Atë njët ajo ty nga për jashtë, ta Jo, din hallin? kur njët nuk e kum pa, as kur njët nuk e një Alba. Jo, për ty mos këtë informacion, Po, ata din po, hallin, me, as po, ta me din. siguri ka, po, informacione. Se shembull unë e kuptova kur të kapi momenti që Po. se duron dot më, e kupton prandaj ndër. Për atë e kisha më shumë të për Po, dhe me sig, po, po, me siguri më nje, sana. Nje, po, une nuk e njo, edhe kur s'kum një për të asnjëherë, për asnjë gjo. Se ti pas gjithë fjalëve që i the, ajo vetëm në vetëm një fjalë që thoshte unë këtu jam, unë po rri, se ti po ikën, që fjala Po. me të kap limit. Jo, une nuk po due, me debatu se nuk është rangi jem, jo, Alba, kjo. Zemër, kjo nuk o kërkushe me debatu une me ta. Unë jam të i dhonë vëmendje kësajna. Unë jam të e dhezë këta, e të kuptu ti. Kështu që E kuptoj. Çfarë Më po më vjen keq për produksionit që e kam pru një qef si sajna, këto. Se kjo nuk e meriton, thjesht. Këto. Unë për vete ju vlerësoj të dyjave, po nuk e di pse Qëra, qëndroj Alba, ashtu. njerëzit që kanë potencial për me arrit edhe për me mrije diçka, unë e shoh edhe e dije. Kështu që këta këtë janë të ri, këtë këta kanë potencial për me ecë për para. Se duhet me ecë për para dhe duhet me qu për para. A je të kuptue? Si ty, si ata, si këta. Gerta është pak edhe në mosh me mu, apo më kupton, duhet një lloj freskimi për këta. Se e meriton se ka qenë një super femër. Edhe e meriton, me fol dorën zemër. Po, e vërtet. E, Tash. Shumë e vërtet. Po, se ka jep diçka, popullit i ka jep, edhe Atë duhet. tabu e gjëra. Është e vërtet kjo. Femër e fortë Po, edhe ajo. edhe këta të rritë këto, Edi kë, ai filani, fisteki, këtë këto që janë, e meritojnë. Se janë të ri, lëndrimi krejt për me ecë për para. Ama kjo u ardhë me një mënyrë shumë pa lidhje, që unë e mendoj që e din edhe njerëzit tjera, po kupton. Po munosh me shfrytëzu, se qëta se ty ju ka dhonë mundësia me hi këto. Se nuk e di kush ja ka dhonë këtë mundësi, se ty ben ja kisha dhonë korë, se kjo s'ka potencial për kur gjë heq. Kështu që syni jam she kush ka potencial edhe kush s'ka. Që kjo? Kuptoj. Po, se unë e foli realitetin. Edhe për që ata ju dhemë. U ka pak pas fjalës u bic, e di se Po, u si ka, u bic, krejt e din që është u bic. është fjalë e sërbishtës. Po. Edhe sërbishtën mu ka ra me ndëgju, edhe me një. Është edhe normale. përdoren disa fjalë slave. Po, përdoren. Po, si Se i kena bostani, gjysë, po. bazenti. Po, e tash kjo u munu me përdor, a veden në qatë mënyrë. Si punë Që me më qitë mu, po, që me më qitë mu, a veden, shi, hej, shqiptar, gëne jo se kjo po folë sërbisht. Po. A je të kuptu? Sërbishtën me ditë çdo gjuhë që e din është shumë Është mirë. mirë, po. A që është? Shumë e vërtet. E kjo s'unë ma fut mu zemër, se unë e paloj, tak, tak, për 2 minuta. Tak, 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 as 2 minuta si jep jo në kësajna. Që kaq? E paloj. Se, Ta se do- kuptoj a? që ti kur ndonjëherë largohesh ti ose dikush tjetër, thjesht Largona se don për ja sa mirë thëm, the, për ja mirën e thash, shtetit tonë. shnetës tem edhe nuk mirrna me ty. Ti thëm që ka kam me ti thonë, ja tham bo, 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 edhe largona. Pse nuk du mëre, unë e ruj vetë vetën. E ruj vetë vetën. E ruj fytyrën tem, vetë vetën e krejt. Njeri që ka men, i bën këto, se njeri që o budall, mirët me të fol fjalë pa lidhje, për lash, o ti, o kone, o ti, o one, qështu? Po për atë zot, ata fjalë që i thash tani, ja thash edhe veç mas Jo, po kur ti ishin. folet vërtetën. Ama nuk, sikur me qëllim do njerëz duan me kuptu njerëzit. Shembull si rasti konkret shkurta, dhe sikur me qëllim s'do është me kuptu pjesën që ti e the për krenarinë e vetes tënde, Po. pa ofendu tjetrin. Pse s'u ofendova unë për shembull, Jo. që isha dëshmitare okulare. Po. Kur ne kemi vetbesim te vetja, Njeri që është te forca njeri jonë, evropian, ngom gjysh, Po. evropian, edhe din jetën, e ka jetu jetën, se kjo është si lupa boglën që e qetë, e qetë fjallën si lupa boglën. Na që e kena jetu jetën, e jena njerë evropian, se na kena jetë për para, zemër, nuk jena metë për mas. Na dina çka folëm, duhet me di çka me fol, jo me fol pa lidhje. Jo vetëm me u Se kap në kena- detaje. Sot edhe katunarët sot kanë nisë për para. Po. Kam bu pare ma shumë se sheherlit. A je tu kuptu? Edhe janë mush men edhe krejt. Ma kjo pa lidhe, kjo s'është, unë e mendoj që kjo s'është Duket se donë thjesht me arrit limitin që do të agravoj, se besoj se thellë thellë edhe ajo e kupton që nuk e ke pas ti me atë lloj synimi, po më duket se po e përdor pak shkurta për me të agravu Po, vetëm. po, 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 po përdor për me bo zhurma, je tu kuptu, e? Po zhurmat paktën bëhen me diçka reale, jo diçka kështu. Po. A ndihesh më mirë tani? Po, po, mirë. Se Ajo po ik. kryesorja. Unë s'po iki, po s'po du me marrë me ta, Po, je pra, të jo kuptu. është kuptimi. S'po du me E do hup vetën energjinë tënde. se me pozitivitetin që ma ka sjell kjo shtëpi, nuk po du me hupën. Se A si je the të mirë, kuptu? e thu një herë, mbaroj më mua bëjtë, s'ka Ta nevojë thëm për një herë sytë dhe në të treti. s'thëm mo, u krya. Çfarë do? Po. Taza. Haj me dhe, haj. Do bëhet mirë. Po more që kjo s'ka qare, veç shnosh me kanën. Se e përmend dhe pak para shkurta, se dja e ndo që t'ju, që do dalin në prime. Dhe me thëmë, po e bën, kuptohet arsyeja për me dalë në prime kjo gjë. Jo, ne për që ta u kap aty, o i loshku, po t'ja. Hajde le të sqarohet fjala një herë e mirë. Po, Edhe pse prap do i bajmë bindjet e veta. po. Shumë si ftohtë këtu për jashtë. Unë çdo javë që jam nominim as nuk e ndjej fare. nominimin. Unë nuk e di që është ndjenja e nominimit. Unë as nuk e mendoj fare. Ose se çdo javë e kam të njëjtën. Po. Ja shembull, vjen pra puna e nominimit, me asnjëri nuk agravohem kontra, e din. Si që kam raportet i mbaj, tani vetëm tjetri po ndryshoj, normalisht që do reagoj edhe unë. Ama jo që të shkoj të bëj diçka ekstra. Se tjerët i shifja sa vinin në nominim, direkt të agravoheshin, direkt e bënin debate, gjë, fap, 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 Fap. dalin me radhë. Qiell vetvetja, si ta kem kismetin, si ta kem riskun, pa shat zot. As nuk e vuj fare. Për herë të parë në jetën time, ka këta 6 muajt e fundit, si ta kem riskun. Po, si ta ke... Edhe dalë Qashtu për të shëje në lerë, heq më Po. sanin, si unë e bre, dhe unë në lerë, e kom të zhu heq, qysh rrjedhin senet, po, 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 edhe qysh e një shpi, vush, thuja me një herë. Me pasion, Se, vush, momentin, me- mendje. He, njerëzit kanë nevoj me jep prej shpirtit. Po, pasion. Po, po. Qa Edhe unë kështu e jap, edhe them po dalë nesër punë e madhe. Po, Kam punë një e dy tre madhe, gjëra mos e që vrit i mendjen për realizu jashtë, këtu, heq. Ama, po u bë mirë, po s'u bë, punë e madhe për Punë e jashtë ta do i madhe, bëjmë. po. Si tjetë. Çojmë? Po. Hajde. Sa ftohtë. Akull, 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 akull. Kushtrim. Gëzuar.